Në Besë të tatuajit tënd është një roman që sjell legjendën, ka përcen kohën dhe vjen deri në rinin e ditëve të sotme. Andreas Dushi është një shkrimtar i ri me plot ambicie, madje edhe në të shkruar gjithashtu. Andreas Dushi është një shkrimtar i njohur tashmë prej tre veprash, ka sjell një roman të ri dhe mjaft të cilësor. Është përcaktuar si një roman dashurie me frymë të re brenda. Andreas, pse? Cila është kjo frymë? Nuk e di, unë kam të vështirë të identifikoj nga perspektiva ime, por besoj se është ajo që unë kam thënë për herë dhe për sërish prapë, që shkrimtari i ri në fakt është ajo që sjell diçka të re. Nuk e bën të ri as mosha, as numri i veprave, e bën të ri ajo rrisia, çaj rreket, rrobatet të sjell në botën detrare me krijimin e vet. Në fakt, shkrimtari s'duhet ta shpjegoj kaq shnollësi dhe për ne vet, thuhet se ata e kanë në një univers tjetër botën e tyre. Sjell legjendën, ka përcen kohën, vjen në rinin e ditëve të sotme. Në tre kohë e ke ndërtuar romanin? Është e shkuara dhe ardhmja, dhe të dyja këto bashkërëndohen ose bashkohen në të tashmen. Çdo ngjarje ndodh sot, por ka rikthime në dje dhe ka shkuarje në nesër. Dhe djeshmja mund tjetë 500 vite më përpara, ashtu sikur se nesërmja mund tjetë 500 vite më pas. Është historia e dy personave dhe raporti i tyre me kohën, njëri që i friksohet sepse ka ankthet, ka frikrat, ka kujtimet më të këqija nga e shkuara dhe është i prirur të vrapoj drejt së ardhmes, dhe tjetri që e ka frik të ardhmen, sepse e ka të pasigurt atë dhe është i prirur të shkojë nga e shkuara dhe ëndrrën të rikthehet prapa saj. Tek shkrimtarët e rinj të sotëm, shqiptarë, sigurisht kanë vënë që ka pak ankth brenda, pasiguri, frik gjithashtu, në tërësi. Nuk ka rëndësi tema, por ju e keni brenda këtë lloj ankthi. A ma shpjegon nga vjen? Mendoj se është problemi i kohës, ankthi, problemet të shëndetit mendor, besoj se janë ajo që mbizotron mes nesh, mbizotron mes moshës tonë. Dhe pa diskutim është jo vetëm detyra jonë, por edhe nuk kemi nga ja mbajmë kur shkruajmë pa e transmetu, pa e shfaq, pa e manifestu. Në Besë të tatuazhit tënd është një titull shumë interesant, mjaft i gjetur. Do shta pikrisht për me tregu atë që thatë edhe ju, të trija kohët, besa se diçka që praktikisht mendohet si i përket së shkuarës dhe tatuazhi diçka më moderne, më bashkohore. Edhe në titull kam synu me ndërdidh kohët, ashtu sikur se ndodh me tekstin. Urime, Andreas. Faleminderit, Monika, shumë faleminderit. Shqipëria në dy kohë është një ese për zhvillimet në kulturë dhe artë në periudha të ndryshme të jetës së vendit. Shkrimtari dhe publicisti Ivan Gjush Saro, i cili prej disa kohësh jeton në Kanada, shkruan si gjatë gjithë periudhës që ndonjëherë e cilësojmë tranzicion, në shoqërinë shqiptare ndizen, shuhen, e rindisen mbareshtur polemika të ashpra për të shkuarën dhe për të tashmen. Lufta, paqja, emancipimi, artet, përndjekja, izolimi dhe varfëria. Të vërtetat dhe jo të vërtetat për socializmin dhe demokracinë. Pikërisht këto janë disa nga termat ku është ndalur dhe autori i këtij libri. Ivan Gjush Saro, në krimtarinë e të cilit dominojnë fabulat dhe proza satirike, shprehet se Shqipëria në dy kohë mund të ishte edhe Shqipëria e çdo kohe. Kjo ese vjen si një apel ndaj përbuzjes që i bëhet librit, artit në tërësi. Autori beson se kjo ese nuk është as për nostalgjikët, as për ekstremistët, por për të hedhur pak dritë mbi pamjet e vërtetat e një kohe që duhet kuptuar ashtu siç ishte, me problemet e rënda, por dhe me arritjet e saj. Nuk mund t'i bëjmë këto polemika e shere qëllimin në vetvete. Vendi, përfundon ai, duhet të shkojë ka pajtimit dhe prosperiteti.